Ndaj merret policia me këtë punë. Për shembull, unë e kam një shok të ngusht, një shok të ngusht në Suedi, po ta tha me emre mbi emër, që t'jem konkret, Shani Hoti. Tha, mi lypit dikon në 8 orë, 25.000 korona, që mi t'lutem se për një avdet t'i kthej, komunikimin e fundit e kështë pos me dote 28 nëntorë, tha më kur nuk më paracet. A ja ka që paret? Ja ka që paret, i kam konto numrin, se i thash mbrom, aman Shani thash se po flitet në qoftë se ki faktet, dërgomi faktet, në qaj komunikimin, numrin e kontës gjithë. Në onën tjetër, edhe... Kër ja ka që këto pare? Ja ka që dikon në muin 8 orë. Dhe pashtu edhe aje SMS-i të cilin e kam publiku të një Amerikani, që i lyp na imi 8.000 euro bërqë, e i thot për 4 mujt i kthej 12.000 euro. A për kupton? Ka plët gjona tila në qëfar situata shtrona ekonomike ka ndodh na imi, shiko, e para nuk ka relevante soher ka nejt dikush me dikan. E dyta, nuk ka më në nevoj pëse na imi ka organizu vrasjën e gruz dë vetë, une me mohu në që se nga ka meq, absolut, nesër dhe një familjari imi mundet me kry një krem t'il. Po do më të abonë në ty një pytje me përgjigje brenda. Si mundet një gazetar normal, me shkollë minimale, me leju babën e naimit, i cili, prej ati burrit të kanunit që thëtë e kësha vro djallin me ditë që kjo është i përzim në rast, me shku me vizitu djallin në burg, e me dollë prej burgut, e me akuzu më spori policinë e Kosovës, se gjoja e kanë rej naimin, dhe e dyta me thotë që djallin jam nuk ka lidhje me këtë vrasje. Kur po shihet video incizimi, që hën naimi me grue me thmi në restoran, dhe vetëm 2 minuta ma vonë në onën e majtë hynë dhe ullet vrasësi. Une këte nuk e kuptoj, a mundet kush në këtë dynjo për pos neve, me bon klikime, views, edhe në tragedin e në vrasjen e Liridonës, pos një pjesë e gazetarëve tonë. Dhe qudia ma e modha është edhe një moderatorë në thojza, një sharlatan, që... Kolegë, mësë mingutë, zazë. Jo, nuk po të tha me amën. Po. Nuk po të... So kolegi, lypë mja lujtë atë nonë në joni. Po. Ti tha më në po, nuk po du mi kështë përdojë remisionin. Po, të lutë, zazë. Thote, kam mikë Milajim Zejken, dhe ja gjunë pytjen të Milajimi, ki plot gazetarë gjatë këtyre dedve, që gjatë intervistes me këtë trënditurin, smurin mental, duke morë ato intervist, e lonë vrasjen e Liridonës në plan të tretë, e Milajimi del në plan të parë. Se pëndodhë kjo?